pa bo përpjekje me pengu luftën e Osheqes, të shkune për Broj, Fajnik, të shkune për Izbit, gjithkon, ne për Uda të imbletë të thonë, mos shkone pas të nëse lufta Osheqes, nuk do kjo luftë është e pa drejt. Apetinit ja pa ta tërhjek vrejten e thashtë se kjo është lëshua dhe në këtë pjesën tonës e përgjësisht e shtablozit geci që ishin pengesa krysore në drejnit e luftës të Oshtërisë Shqiptare të Kosovës, që Femila Drusi ja kanë dalu edhe hyrje në zonën ku a i veprante, i dimi bashkëpunimet e tëne me sistemin cartë pasaj kohë me garnitoren e tëne, se dhe mos me brashni karisht, kujdes nga vlozirit gejtëse dhe brashni karisht. Pasaj kur erdhe Apetinio Takova i thash rruj u ki kujdes, tha son, ne i nakëtuj me luftu me shkon, kur në Afrika. Së di, pëse më godite aja zhurme asaj artillerie, nuk di ashtu u merdhe dhe e mura ca që dhe rotulova. Gani gejtëse ishte me grupin e ti, kane ka posaj do të me deklaru. Pastaj, në dytën ditë, ishën burat e laushës me kërku besë. Kam dërgu njëzit ndash me thula, ndash ishën gjendje, bide vune, këm posë në rast, kur kanë ofru shumat të majve. Po mirë, po thëtë, e ka vro, po dohet një fakta ti me ashit me apërplos ftyrës. Shkova të ta me kërku një lëgarish, ka obo me autopsinë, tha urna, sa do të mjetë, sa do vjera, sa do djoli, vojza i përmani krejtë, tha edhe për mbyllëm këtë rast. Do të me qenë shumë e fort, jo se bashkëshortin tuaj e kanë djek, e shtrat të ti kanë djek me atësit, dhe atësit e ne. Dëshira ime ishte mas pari, një autopsi e shtrave të abedinit me bon. A është, a kësë është, ajë. Unë e asë njerë të se kam fërën. Fëllimisht, dhe ishta me të regulli dhe pak pikat shkurta për Abedinin, se i përket një të kaluar së tërshme një projektet madhur si që është e për luftën e Ushtrisë Shqiptare dhe shlirimin e soj. Ne në atë kohë kur jemi taku si të rinj nga vite i pari shkullës e mesme, kemi shenë, fillimisht, kemi shenë në grupët ilegale, jemi njërë edhe për mes të trakteve, për mes kodhe, kemi vazhduar rrugtimin dhe jemi martuar. Lidhur si që dhejmë borë opinioni publik, më ndaj edhe jo, ne pas disa viteve aktivitetin në Kosovë, në Shqipëri, e në viset nërëshme, kemi ultuar për Gjermani, ku edhe 97-ën me telefonatën e kryer me legendarit jemi këtuj në Kosovë. Nuk po futem në ato se kemi bisedu, mi aftoshëm janë edhe tjera të intervisa, mirë po, lufta e Osheqes neve në gjeti, mua Abedinin e në gjeti shumicën që ishëm mobilizum të stërvitur, të pregatitur, por hasem në disa rëthonat të vështira, kryesisht njerëzit që këshin punuar, që këshin vepruar me shërbimet sekrete serbe, ata fillon të pengojnë luftën tonë, organizimin tonë, që mos të rrjet asë njerë qëllirimi Kosovës. Kështë ndodhe edhe me rosin e gecve të laushës, ku sinqerisht e kam din shumë i gjitha e opinion. Në borë drenica, s'po shtrijem në përgjithsin Kosovë, po drenica e dinë se shpesher ka bo përpjekje me pengu luftën e Osheqes, të shkune për Broj, Fajnik, të shkune për Izbit, gjithkon, ne për Uda të imbletë të thonë, mos shkone pas të nëse lufta Osheqes, nuk do të kjo luftë është e pa drejtë, që do të më pëngu, nuk është të shkojmë rrugës të Ibrahim Rrugoves, këta janë vetëm disa persona që janë orë më navrojë, kështu në një mënyrë, ata gjdo këndë kanë shku me pëngu luftën. Më thotë të drejten, une pas këtëre nejave tëne, pas këtëre angazhimeve tëne, përpikeve tëne, të regullta, vazhdimisht, ditë për ditë,
edhe po ta të frigen se mund të ndodhë që të vritat dikosh nga shoket tonë. Apetinit ja pa ta tërhjek vrejtjen e thashtë se kjo shlëshua dhe në këtë pjesën tonë, se apetinit e njëshën si njeri shumë të zotën, si njeri një mbrojtësi i popullatës, që asë njëherë nuk i braktiste, ishte një njeri që ishte i vetëm ndoshta prej komandon me këtë shordi, e thamë se nuk e di për të tjerë, por që ishte në vijën në portë e frontit. Do me thonë, ato e boni unitetin, që pse ju edhe antartë prej dhe të keje u angazhun e luftën e ushqekes. Por u bala fashun me shtatë lozën të gejtë që ata këshin pengesa për shkak të aktivitetit të në që ishën një. Kanë qenë një grupë, po të thamë, i tëre, e përgjësisht të shtatë lozën të gejtë që ishën pengesa kryesore në drejnës e luftës të ushtrisë shqiptare të Kosovës, se të Femi Ladrosi, bile mësa e dione edhe e di, që Femi Ladrosi ja kanë dalu edhe hyrje në zonën ku a i veprante, është këndapime i shumë shokve tonë, edhe në atë ku në ronë shtypi Kroatë dhe Sloven, ku e morëm pëjlecojmë, thoshtë të decidivisht ka qenë shkrimi kështu kujdes nga vlozirit gejtëse dhe braçni kareqët e pejes. Branda ati artikulli shkruan të si këta kolonizimin, e kam po kolonizimin zore me Sarbën, të më thonë Kroaci, kështu që e kësha ljutë dhe ambasodën Kroate që ta angazhuat në këtë drejtim edhe të gjonë ato dokumentacione, ato shtype në tëre që ka qenë një ndështypet kryesore që ka vëshu në opinionin. Si që ju të regova përpjeket të tëre që nga natë të shtata, kur edhe jemi këtu i prej Gjermanisë, bashkëpunime me policinë sërbe, po në njërat e ndryshme, kanë po që ta pengojnë lufta në ushtrisë shqiptare të Kosovës. Ishin, ju thashtë, të përditshme ato përpjeket e tëre, edhe pse popullë ishte i vedeshëm, gjetin i mbështetjen popullë abedinit të fuqeshme, ishte një krahi djalti i popullit, do më thot që vishën e të regoshin ato informacionet të tëne, edhe një ditë vjen një kusherin e imja, bre ata janë ofër me shtëpia, edhe thot ishte zbeshëm, po vjen, ishte pak para se të vritet abedinit ditësh, edhe po më thot sani janë ordhë për bashkëshortën e ti, e kanë kërcenu në rast se nuk të rrishesh për ushtrisë gjendore të Kosovës, e rrezikon të vritesh prej neve. Me të drejtën unë e mora ato jo, po ishte serioze shumë duke i njoftë edhe problematike në veprimtarinë e tëre armisore. Ato po mundohem të pajtoj, dhe në një mënyrë të thonë, jo, nuk, ati nuk mund të ndodhë kjo, më së frigo, tha na i njohëm, na i kemi kushere, të ke fund na i shumë dy nuset e martu me në venik, edhe ato kështë e kaplu se ishte ofër, bide vetëm rruga i ndonë, se dyrt i kanë përbollë. Pastaj kur erdhë abetinjo takova i thashë rruju ki kujdes, tha son, ne i nakësuj me luftu me shkonë, kur më së frika. Se nuk ka pushk dikush për neve që jemi, to, une jemi këtuj me shko me luftu, jemi pregadit, ju me shqiptar, ta asata nuk më vërë. Adim me bindje 100% ishte që nuk e vrosin. Atë ditë të të tëri ishte punktat sërbe, kishin musulmun në borë Kosovën. Ishte japë një urdër që duhet në orën pas të sulmun gjitha piket të coqet e sërve që ishin pozicionun në Kosovë. Kështu që ditën që ovro, që dëtrisht, të gjithë ushtarët në përpika kanë qenë, une ishte të e bojtë armatimin të shku rëgullisht, edhe e lama ditë me qenë edhe në frantë me tonë, bile une presnja që ishte e ande nuk ishte ora 5, vjenu me rrë dolim zboshko për i pikav, në atë momente sincerisht isha të i ndihmun për ushtrin një konotës time që të ke gatuan të piqët e flia, edhe për ndëgjej
antë artilleritron prej orneve tjeshta dherit e erona. Kjo kam duhet. Edhe së di pëse unë godite aja zhurme asoj artillerie, nuk di ashtu unë merdhe dhe e murat sa që dhe rotulova. Ashtë në gjorja tipike, që shka ndodhë? Tha shau, bo thash, nuk e di ndodhë diçka, ishte ora 3, diçka nuk ishte në 5 kur fillante, edhe unë mendova që hynë në shkjet edhe mos s'ka, kan dëpërtu shkjet në një mënyrë i kan kalu pika tona. Po, kur jëmë doljën e munis për atje ku dëgjoshin krizmat, ku janë dëgju, po vjeni vetur, ne ajshe ka qenë me apetinin, ishte ne ushtor, edhe për shofi zbehur, e posh nga aja zbeja ti nga i kishin hum fjord, veç i kumë tha, e kanë droa, është plagus. Tha, fatkesisht të vro, pa e ditë që ishin shtatë vlozën, pa e ditur. Masa ndej, po më thujnë, gani gejtë që ishte me grupin e ti, kanë e ka posaj do të me deklaru. Pastaj, në dytën ditë, ishen burat e laushës me kërku besë. E edhe na si familje, thamë, s'ka nevoj besë, kjo ka qenë djali ushtrisë komandant, djali ushtrisë qendarët Kosovës. Dohet Kosova nuk besoj që ka pos beqe fol gjak të raj vet edhe kena bejt kështë. Pastaj, po dal me këto përpjeket këm pos shumër, këm pos të në mënyrat i maltretu, të në aspektet, lëjloj nëskoncash, lëjloj propagandash, lëjloj rëzishesh më kanë ofru. Mi kanë saju, sa që në një ku ka qenë edhe një prej Amerikanëve që e ka dërgu njënin më më kontrolu se ishte aj madje edhe kur dilja, vente me mu, thoshte po vi, unë vetur të unë e pidisët diçka pëndodhë që e këshin posë të otën që pëndodhë diçka rëthmeje, edhe kena vazhdu pa emrin së mund të me jepë, dy vite ka qenë ofër meje, po Amerikanët e kam cilë tonë, me për cilë stotën time ndëtoje. Për sigurim, për fëmijët e mi, për pastaj stotat të lëvëshme, nuk di, nuk më i përshkuj, sinqerisht se është për kukën e njeriut, është e pabesushme, dikush edhe mundet me thonë, po së është e vërtetë. Edhe me thotë të dhe në gjithë luftët të ne, mu më ka fërcu, asë një herë së më ka nënështru. Kështu që kër i këmë ditë të bomat e të ne, kër i këmë ditë prej kujtë vjenë, normal që jëmë konë një gru shumë e furtë, më balafaqu, mu ka deshtë me fëmitë, mu merë, me thotë kër në ndodhë shëndishka, të thotë ju ati, do të me te kalu, se që ashtu i sa jeshën disa skena, të mërësisht frekshme. Edhe, pas i kam dërgu njerëzit ndash me thola, ndash ishën gjendje bide vone këm posë në rast kur kanë ofru shumat të majve, edhe jo thashtash, une me vro s'po du, ti është me vro se e kemi një shtetë demokratik që dikur kam u merë me to nuk kam nevojone me burgus edhe unë nuk mëje burgus e unë i shtetë që do të më merë për një komandant që e ka vrot, do të më dole e para përgjësis. Qëka jam këto? Vesh një folje imja, për nuk kam më në... Gja Kosova nuk kam me folje. Edhe mu antore i familjes me bosi. Pastaj ishte kjo e që thirë taj një autopsi, një egzaminim dëgjur, me të drejten unë thërë në emër të Ulikësit. Edhe u ljodha me luften, u ljodha me rëzikon, u ljodha me gjithshka, apo ndoshta doja të japësha fund, gjithshu shumë ndoja me japë fund këti skenari, mos me ljon me vazhduaj me gjonat të rëzikshme. Kur më ka thirë, pa hezitu, ishte gabimim, ta shedi që unë gabimim, edhe thanë, po më shkrujnë, jam Emilio Gjavoni, Marco Grazioni, në italian, se arre kur emrin,
edhe po më thirë, po thot, dit, jo këne janë, jo këne i kjo, më boni paka, dhe thashme, pse po të i njoftë 7-10 gejtë si trazik shumë, thashtë, ndodhë, edhe njoj e u likë se të frigot, mirë, shkuva, në zyre të në, tha, zonë ja rigja një deklaratë dhe, masani, masi e kumdo deklaratën, masi dikur edhe, nuk pajtova, gjithë dhe gjohë, veç me mbyllë. Po vjen edhe kë Emilia Gjavani, dhe të shenë italian, edhe po thojnë do të menzirë apetinin, të shpë që keni menzirë, krejtë Renica e din, krejtë Kosova e din, edhe ju e din ishe e ka vro. Po mirë po thëtë e ka vro, po të hëtë një fakt ati me ashit me apërplos ftyrës. E thash, me siguri që shto duhet, se shaj pregatit në fore për skenor të ga një gejtë se tjetër. Së thësha jam në uleks këtu. Pra në uva. Po masi të nxjerra bedinën, ato kom shojt me Denis, ndoshta është janë dikon, edhe dikur shumë ka inqizu ato, se u deshta më ofru, tha i të zban, thash, pse, tha se nuk e ba luftën, thash, unë e di që kë njeri ka vdek në të tëtën. Edhe e ti që trupi ti nuk është më i njëti, i fresë që shka qenë. Do që janë me i të veqeshtat, pa jo se tani dërzosh, nuk më lanë ato e këmë po thash, mos është skenora, di ka rritë, që është larkë trunë ti, sa që ka, e ka bo dhe këto, pëse e poshë një humbje. Masa ndej shkova të ta me kërku një lëgarish, ka u bo me autopsin, tha urna, sa do të mjetë, sa do vjera, sa do djoli, vojza i përmani këtë, tha edhe për mbyllëm këtë rast. Tash nuk mbyllë të rast, se nuk jemi në Itali, edhe së lufta o qekes nuk ka shenë shtetë mafijës, si të jost, dhe të divesht, me druke, me prostitucione, me këtu ka shenë lufta o qekes përbollë, Me armikun e o tratin, thashe dhe nuk shqitet, nuk mundet më bo këj kompromis si shbohen e vendin tuaj, unë do më shumë kesh, kur asë njëherë një dokument se këmë morë zërtor, po pastaj ku shkuva me të hje kapetin pa një dokument, ato edhe këmë përshku, e posh një trup, një kofk shumë dvugel, edhe posh tash, asë së u, që dhe trisht ato vërtetuva që kofka e njeriut mund të zbuljot o i fmis, o i vjetërit. E poshë që një plak ato mundet me qenë 90 vjetë, një plak i kofka e një plakot të vjetër, bide për i tham një të hujës të ashtë mës me dalti me thonë ka ljujtë, ose diçka të ashtë këtë kofë për ku këta jeti. Se ju pëllun edhe me kofka e kujta nuk di, se këtë, po kë nuk është burem. Edhe ato po thot nuk di këtë kufuma kanë prunë. Thash, jo që keni po, keni mdjetë kufuma, edhe tjera dane i beni me në shantazhu neve me këto. Shtu që rrëthë gjithë kësoj që kanë dodhë me abedinën ekspertizës që atojnë ta antojza, se sështë aja është një shantazh shumë e madhë, është një mashtrim për opinionin, po për mu ju, po për opinionin e Drenicës në asë një mënyrë nuk është. Po asë, për në dërkomtor nuk mundet me qenë mashtrim, se dihet gjeneza, dihen rëthonat, dihen deklaratat e krye prokurorit, masandej, më thirë krejt në fund, para se me lëshu misionin e ti, Jonathan Ratel, ne Sloven e di, edhe umë thirën telefon për këtu i se ti, thëtë zoni Arexha, krye prokurori e u likë se dënë më taku me ty, lidhër me rrasën e bashkërët e tuj. Mirë, pra ne i pa hezitim, kur hinë ato, thëtë zoni Arexha, më ka orë keshën një me informu për mes medjave, lidhër me rrasën e bashkërët e tuj, edhe jo me interesu kur jeni hi ju, e keni bo, kur e keni parashit jo rrasën e abedinit, kur është në zjerë abedinit nga vore, kur dhe nuk kemi kur fare informacioni. E thonë e befasona ishte edhe avokati, jo që sumojt, thotë me keqore dhe thamë, ata dy ama që i ke përmend në televizion, Marco Grazioni dhe Emilia Gjavani, janë thotë punoj në sigurim, kanë qenë sigurimi i Salustrës. Do më thot që ishte krejt një
Edhe këto janë situatat, ju në qendjet mirë jemi, dhosh zoti, se kemi një shtëpi, e kemi poga, e kemi mirë një jetë normale, e kemi një stadë në tartë nesëm, si kajtë publi, po asë njëherë s'kam qenë e egoisti, ata shti me qenë, une me posë, me landra vera, me vetura, që asë vetur nuk kemi. Se jemi që ashtu i kumë rritë edhe fëmin në këtë mënyrë, në këtë frymë të edukatës që regullisht, ditë për ditë ka ndodhë diska një që di. Në rast, po që ashtu e vendosa që të përballoj vetë të sfida. Une kam një fakt, ato zdumi me qitë para publikot, si ka një ata janë bo vetëra, se është edhe një rëzik tjetër që kanë dobë, por a i kanë dobë, nuk du më lëshun ato gjona, por vishë ditë të thamë që po jetë njëri Beograd, që s'ka qenë asë njëherë, ka qenë i shërbimet në Beograd që do ditash, edhe është veterani u shekes. Realisht, po, a kanë gabua që a kanë bo pëse i kanë radhit, ata e di njëren pëse, po edhe unë e di. Kjo mbetet ndoshta shumë, mas 20-50 vjetë më diskutu, po edhe për të edhi. Unë asë njëherë se këmë bisedu, asë njëherë se këmë thonë. Me qenë se më ka ndru këfu ma të kjerë. Më ka konfirmu prej e o leksit, vete e prej o leksit që më ka thonë zonja Sanije, do të me qenë shumë e forti ose bashortin tuaj e kanë djekë, eshtrat të ti kanë djekë me atësit, dhe atësit e ne kuptohet qëfar pasojash, po nuk e dija vishë vendin ku ka qenë plume që ka qenë plume domdom që e kishin ata një fotografi, ndodhët një fotografi e vrosës të abedinit, e ulik si do të tishet ato se unë i kumpo bashkë me avukatën tim, se është edhe një antore e këta që i kanë gjetë ata të ekspertizës që ka jatë dërejqe, a jam asë njëherë su këthy në ulik sa to, se ka thonë nuk du me qenë në vrosë, për zëtët e në njerë jotë, si që është Sandokoni, i ka dërgu edhe aja dëshmik e veta, në Oleks, që është të rjek. Në rrasë se e kemi një shtetë në demokratika, endës kom të lupo, dëshira ime ishte maspori, një autopsi, ishtrave të abedinit me bon. A është, apo së është ajë? Unë e asë njëherë të se kam fullë, asë para fëmive të mi, por i kam ato dyshimet e mija që ato pjesën si dëmas ku ka shenë e plagosën, do të me bëhet balafashimin kërë qaja pjesë edhe adenën e qasoj pjesë me trupin e ti, apo do të me fëllu, po. Ashtë një ata unë përdi që janë pëndu për këtë deklarat, ju që janë pëndu shpirtresht, unë me ndajtash, edhe oraj, por me kërcenimin e të në të vazhdushën, në rëzikon e të nëse kërë është edhe bashkëpuntur i shërbimet rosë. Edhe këtu ka fakte që e dinë edhe drenica e komandante tanë, ka është një fakte edhe këtu shumë i frest për të gjithë, po kur ka kërku Rusia që me imbrojt shtavlozënit geci, mus me i vrau kërkosh shërbime rosë, këfor e rosë, do me thoi ka posë mbrojtjen e tëre, që kërkosh s'ka qenë të i vrau, po në shta para për zi së desh dhe i tash me i vendus. Nuk ti shka duhet tjetër për me dëshmu, për një tradit e tëre, dë vazhdushme që kam po dhe skenartja që nuk ishe.